ide ma shpejt se kam ec, kam shku te Ferizaj për çiftin nga Monika Tesha. Kuj? Çiftit. Besi. Me do banani se nga nga. Ti bëjë dhe nëmër e pas. Hajde, bëne ose po. Hajde. Po, po. Dhe gjoshti kam. Vava, vava. Sorry. Hajde, hajde. Hajde, pes. Shumë mirë, po do kesh mrapa, pes. Fishtëllëm. Opa! Mo bre biraç mu zumë. Ka dalë biraç, sa biraç. Hajde, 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 linda, hajde. Hajde, edhe një, edhe një, edhe një, besi, edhe një. Bravo, besi. Ku se ka hundë kërë. Bre, dhe, si, e, që i ti baba, për, piqë, më një, dhe, dhe, dhe. A, më një, këtë e kam për video. Sërë! Ashtë të mi kopë një, të mi shkë. Hëllë, baba. Ashtë plakë. A, dhe një. Bir. Shumë pushpur, dhe, Visar? Ja, kë këtë alë zhimi. Po, nga jo, të që shëshë, bre? Shumë, baba. Dhe prej në shtë të sërë shumë. Visar, lëvitë dhe një herë. Po. Baba, qësë në shumë.